sot për ju të dashur ndjekës, do sajoj ca lokma pule, do ta shihni edhe vetë pjesa e gjoksit edhe një pjesën e krarorit. Edhe nuk e di, nja dy hise tjera, e ndava pulën mes, nuk e boja si herë gjithë. Më pëlqen kur heq ato pjesët qafe gjona që kryon lëngun shumë të shishëm. Dhe do bëj një tip kremi, do t'a bëj me limon, me pak limon tos, me do t'a pres me një të verdhë veze, nërsa lokmat do t'i ka vërdis pak, që do bëhen shumë të mira, do t'i shifni një kotolet e thjesht, për t'i dhënë shije, tit lëngu, si ai do dali kremoz, është një gatim perfekt për gjithë moshat dhe për këtë stin që është dhe gripi midis, edhe kjo është shumë e shishme, me aromën e pulës, se gjithmonë pula duhet zi shumë, avash, avash, sa merë valë, do t'i hudni krypën, pastaj procedurat ullini ke rreth një orë, që edhe lokma mos prishet dhe lëngut bëhet i shishëm. Unë do t'i largoj, është ftofi qik lëngu, dhe do t'i largoj, ja. Këto janë hiset e gjoksit, që nuk janë shishme fare, kanë shumë protein, po në goj nuk janë, mishnat e bardh, nuk vinë i lek, themun, nuk kanë pik lezeti, ndërsa këto tjerat janë më shishme, gjithmonë mishi i zi, është më i mirë, po proteinën të mëdhe e ka gjoksi. Ja, janë ca pjesë që unë nuk do t'i përdorë, ke i ka morë lëngun, që ta bonin të shishëm. Nuk është e thonë që ta myti me gjithë i pulë, sa keni gjepin, munoni me i pulë, t'i plotësoni të dy vaktet, ato që janë në halë, themun, për halë e gjitë më shumë, dhe këtë lëngun do t'a vi të ngrofet ashtim, pulën e kam ble këtu të tregu, i shet një shoqe e ime shumë e mirë, mira, sa po hy të kdera e uzinës, trekton të gjitha lojet e pulave edhe të lira, ju rekomandoj unë jo për reklam, po kotë për qefin tim, që të jeni të informum, si kur dhe i milek për juve është bereqaves në gjep, kush ka mundësin, kur se ka, se ka. Po në gjithmonë do të marrë gjoksin ajo të apret në moment të pulës, do krahë do gjdo gjë, është një grua e mrekullueshme. Ka që kisha, nuk është se po i bëj reklam, nuk me intereson, po për t'ju mësu më shumë. Ta shti e kam nez, e lej të ngrofet lëngu, këto lokmat, që unë i nxora, do t'i largoj ato që s'më duen, ndërsa ato që më duen, do t'a shifni dhe vetë si unë do t'i pregatisë. Për të na dalë një lëngë më i kullum, më i pastër, unë do përdorë sitën dhe do të kaloj në një tenxhere tjetër, gjithmonë punoj që mos më kenë beturina lëngët, që të dalin të bukra dhe të shishme dhe në gojë. Ja, po e hudh me i tenxhere tjetër, e kaloj në një sitë. Në kohën që ngrofet lëngu, unë do merem me pregatitjen e këti loj kremi. Këtu ka marrë 2-3 lukë me mirë. Sa t'ju hajdora, e këtheni dhe mraqë. Këtu i një kokër vezë që do mi hy në punë. Edhe për të ly pjesët e pulës, edhe për të bë kremin. Se hapa pakeq. Vetëm të bardhin. Kaloj këtu, nërsa të verdhje. Kësaj mase, unë do t'i hedhë një filxhon me qumësht. Një moj luge me limantos, se nuk e mund ku limoni. Limantozi është më i mirë, limonin kush nuk e ka në shtëpi, ja hudhe dhe në pjatë, nuk është ndonjë gjë, po limantozin gjithmonë duhet ta marrësh. Ja, unë do ta pregatis me gjysmën e lugës, do të përdor dhe gjysmën limoni.
po ta kërkoj të thartën prap e mban tavolinë, jo shumë të teprume, se unë odha limantozje, është po thuj se esencë limoni, kështu që nuk nevojitet më shumë, po limonin sa për aromën. Tashi do t'i përzi, po marrë dy pirunj. Longu është i përfundum, kështu e zdu që ta mare ta le me i qosh, që mos më nxehet shumë dhe të më pritet veza, është ngrohtë si që duhet, e do merem vetëm me pregatitjen e longës. Ashtu do t'i hedh një lugë me mirë. Ja. Një lugë me mirë. Nuk do t'a ka bërdisim, çdo gjë do bëhet ashiqare. Ja, pas kuqe, pa gjë. Vetëm do t'a përzi me lëngun e pulës. Nga lëngu i mishit, i pulës, unë hedh pak, i herë në fillim. Ta marrë një lukë, ose po e bëjmë me lukën e mjellit, dhe pastër është. Gjithmonë do t'a largosh pak nga vala, që mos pritet veza. Do llogaritet sa pjestar keni në familje, për mu ka shumë longë, do t'a largoj pak. Po që se ma kërkon më shumë ja hudhë, atë e ke në dorë, pregatit dhe një supë një ditë tjetër, o një pure, nuk të humbet. Ja, unë e largoj dhe e fus në një tenxhere të vogël, që unë i mbaj në frigorifer. Do heq pak. Gjithmonë do t'a largoni pak lëngë, që mos të dilni të zhgënjë, se këto janë gatime tradite, dhe nuk janë fikse. Këtë kaq edhe aq, është sa pjestar familje keni, po gjithmonë longun largoheni, pastaj ja hudhni avash avash. Ja, një long shumë i thjeshtë. Do t'a provoj pak për limantozin dhe do dhe pak limon dhe shumë pak. E muloj dhe longën. Jo me zjarë të fort, gjithmonë në mesatare. Është një lloj kremi. Po të kërkoj të pikset edhe pak. Ja ku e kemi millin, ja ku e kemi longën dhe pak limon. Edhe e plotëson që të bëhet masa si që duhet. Ta që do e lejmë të marri 2-3 varë. Ja dhe mu më është bë pak e hollë, jo thash, që nuk e kam syon të më. E shtoj pak me millë. Ja, do dhe ju thash, ka ndryshu gjona të ashti. Edhe pak long, që të shumë pak, se s'ka nevoj, se do përzijet me longun e vetë. Ja, që ta plotësosh, ta bërë si që duhe, mos alesh aj të hollë, ajo do në pikse dhe një qikë, se është e nxeht akoma. Mos përdor një vezë tjetër, se e ka vezën të mëmë. Dhe i hedhi qikë gjithmonë nga longu që ke në tenxhere. Gjithmonë bëhet ftofet pak, që të mos pritet veza, të rikshu e lidhme. Tofa e dalë ka dalë kështu në pjatë. Edhe lidhet një kosish. Duhet përtojmë,
se tradita e ka, nuk e ka gjona formula, po i ka me sy. Edhe do ta lejmë ta shit mori val. Këtëm pikse ta mam. Kjo dhe duke e lëm pak gjysmore, e do lidhet më shumë, se e lidh milli. Një lugë e gjysëm, dashka me për 4 persona, është më së normal, s'duhet më shumë lëng. Me lëngën s'kam punë, e lej të ftofe dhe e fusë frigorifer, i kam për dritët në vijim. Dashti e fikë funelën, është ama me lidhme, nuk e që do më shumë, sa ajo bëhet si qervish, se nuk të vinë familjarët në këtë moment, të ndaj duhet logaritet, që tjetë pak masa kremoze, po e lidhme në vetë vete. E largohi të ashtë, nuk kam punë më me këte. E lidhe mere me përvlimin e kësaj lloj supe, do të përvloj pak me të lynë. Jo shumë të lynë, rreth 20 gram, edhe pak vojë, jo vojë djelle, lule djelli. Kush dëshironi, hudhe më shumë të lynë, jo kam thonë, pak për shije. Do kemi kujdes të këtë lyni, mos në rëmehet, të nëzihet, të tjetërsohet. E ta i thoi gjithë punën që bëmë, që kojë dëmë. Ta shti ka manë gjurën të manë të lyni. Verë në besh, atëherë është gati, vjen dhe aroma shumë e mirë. Ja e përblova. Kjo është lezeti i këtit gatimit, të loj kremi. Lyni. Lyni thonin për para, ha dhe gurin, a që aromë të mirë ka dhe shije, dhe shi dëmshëm, po unë e pa dhe vetë, 20 gram i hodha gjithsej, një lukë qaj. E përziva me vojnë, ta shi e largoj fëtiren, nuk kam punë më me kremin, do t'a muloj dhe do mere me pregatitjen e lokmave të pulës. Ja, e largoj, që të rije ngrotë. Këtu kam të bardhin e vezës, që më ngeli nga e verda që e përdora për kremin. Të bardhin e bëjmë areng. Si që rafim një vezë të zakonshme, do rafës vetëm të bardhin. Vej fëteren prap. I hudhi pik vojt ashtë se të lynin e ka aty rreth e qartë. Për arome, ka të lyni në fëtere. Ta shi këtyre lokmave që janë këtu. Ju thash pjesë gjoksës edhe budaliqet pullës që më ngelen. I hudhi pik mil. Si puna sheqerit pluhu. I bëj dhe nga në tjetër. Këtë recet duhen 2-3 lukë mirë, se do edhe pjesa që mu më hongri një lukë e gjysëm për 4 persona, dhe një kile, një liter ujë, mund të kem hedhun, kur kam zi pullën. Ju thash që punonim me sy, afërsisht me masat e mija, se cila anvi, se di vetë ku i rjetë, e ku i pikon që atia vetë, dhe mund. Tashi, e lejtë ngrofet pak njëra, edhe i fusë kësho, si që i bona me pluni, poja hudhe dhe këta, që i fusë në marengën, mund bëjqë edhe më shumë
kushka lokma. Duhet t'i bëjmë në shumë mënyrë, që duhet të përfiti të ne i lasë shu të bëhen kuqoreme në basabas. Nuk ka nevoj se to janë të zime mirë, po sa përshie, që mos janë, mos të duket ai mishi i bardhë, që është aq me vlera, po pashije në gojë, gjithmonë. Në moshat e vjetra nuk i preferojnë, po vlerat i kanë të mdoja, rinia ja dilet vetin, këtune. Ta shti e pik dhe funelën, nuk kam më nevoj. Jam pjek ashtu si që duhet. Kjo që edhe dreka ime për sot, ju thash, një pull, ndajni, regulojni, si tjeta mbisam, bas ekonomisë që ka, mos të entoni të gjithë, do hani dhe nesër, kaloni dhe një vakë tjetër, unë ju mësoj për mirë, ju e dini vetë, me gjitha të, e adhe unë në këto kushte, pake me lezet, se dije që janë roga, që janë qmime, dhe ne menohemi ne që kemi qese në dorë të lekut, menojmë dhe notën që do gatujmë, sa në angelen sa kemi, kur të vidita pensionit, ose ato që s'kam fare, pra ne, ju thash, keni mirën aty, ke dera e uzinës, është një gru e përsosur tiranëse, shumë e mirë dhe meno për gjithë, si ti do një hiset, ajo ju a danë vend, na bëft mirë dhe ne.